Kur qendra historike e qytetit antik të Pompejt po përgatitej të rihapej pas pandemisë, Colleen dhe Marvin Hewson, dy pensionist nga Detroiti, ishin të parët në radhë. Çifti amerikan kishte bërë plane gjatë gjithë jetës që një ditë do të vizitonin Italinë, dhe më në fund kjo ëndër po bëhej realitet. Por kur erdhi dita e udhëtimit, bota po përfshihej nga paniku i koronavirusit. Well, I booked this trip in December. Në dhjetor bëra prenotimin. Kompania udhëtimit ajror nuk e anuloi fluturimin. Presidenti tha se ishte grip, do të zhdukej, prandaj u nisëm. Kishim shpenzuar kursimet për këtë udhëtim, nuk na rimbursonin, prandaj vendosëm të vim. Po festonim 30 vjetorin e martesës si dhe ditëlindjen e tim shoqi. Ai mbushte 75 vjeç. Ata arritën në Rom më 5 mars. Ishte udhëtimi i tyre i parë jashtë kontinentit amerikan. And well, once we got here, we came to the ruins on the 10th and they said pasi arritëm në Itali, erdhëm te qyteti antik më 10 mars. Na thanë që e kishin mbyllur për 20 ditë. Të nesërmen na njoftuan të mbylleshim brenda. Nuk kishte avion me çmime të përballueshme për ne. Ndërkaq fëmijët na thanë se ishte më mirë të mos lëviznim në periudhën e pandemisë, sidomos edhe për faktin që italianët u treguan shumë të disiplinuar, duke vënë maska e doreza, duke u treguar të duruar e duke ruajtur distancën. No problems with wearing masks and gloves and patience and keeping their distance. Nga ato që dëgjon, Colleen Hewson beson se në Itali ka qenë më e mbrojtur se po të kishte qenë në Detroit. The patience of saints and not so much in the States. My daughter would tell me tales about italianët janë treguar shumë të duruar, gjë që nuk më duket se ka ndodhur në Amerikë. Më tregon vajza se në Shtetet e Bashkuara dyqanet shënonin me vizë në dysheme ku duhet të rrinte secili klient për të ruajtur distancën, por përsëri njerëzit nuk e respektonin. Siç duket, ne amerikanëve nuk na pëlqen të na thotë njerëz se çfarë të bëjmë. Në fakt ndjehem më e sigurt këtu në Itali. Pas aventurës së tyre të gjatë e të paplanifikuar në Itali, çifti përgatitet tani për rikthimin në normalitet. Colleen dhe Marvin u kthyen në Rom pas vizitës në Pompej. Ata kanë në plan të shfrytëzojnë orët e fundit të udhëtimit të tyre në Itali, duke vizituar objekte historike, para se të nisen për në Shtetet e Bashkuara më 29 maj.